Një mbledhje e tillë siç është mbajtur disa herë midis qeverisë së Kosovës dhe asaj të Shqipërisë, shumë shpejt pritet të mbahet edhe me qeverinë e Maqedonisë. Bërit e ditur zëvendës kryeministri Enver Hoxhaj në mbledhjen e kabinetit qeveritar. Në vazhën e traditës mirë, sikur se kem pas mbledhjen me Shqipëri, jemi duke punuar intensivisht që ta kemi një mbledhje sa më shpejt me qeverinë e Republikës së Maqedonisë. Koha dhe vendi i mbledhjes i takon kryeministit Haradinaj, ta cakton me homologun e tij Zaev, por ne kemi identifikuar edhe në bazë të propozimeve të juja, edhe pse nuk janë shumë të shumta, pra i smedhëm shumë propozime, që janë dykon rreth 30 tema të cilat do duhet t'i trajtojmë. Prandaj arsyeja pse unë kam kërkuar që ta kemi një pikë të rënit të ditës në këtë mbledhje të qeverisë është që t'ju them juve që ne kemi një kalendar shumë preciz. Në fund të marsit mbyllet lista dhe koha e propozimeve. Kryeministri Ramush Haradinaj e mirëpriti idenë mbledhjes së qeverisë së Kosovës dhe të Maqedonisë. Republika e Maqedonisë është vërtet një partner serioz për Kosovën. Kemi marrëdhënie shumë fuqishme edhe do të thellohen. Tani përgatitja e kësaj mbledhje ka edhe implikime të caktuara, edhe protokolare dhe kohore. Duhet të dim sakt numrin e temave, numrin e marrëveshjeve, protokoleve, sepse do të më bëni një plan edhe funksional i këtij takimi. Mund ta merr karakterin e samitit nëse kemi disa marrëveshje, disa protokolle, keni pa edhe në rastin kur ishim me qeverinë e Shqipërisë. Mirë pa, këto s'mund bëhen minutën e fundit. Ato që mundim gati për para, i lutëm t'i bëni edhe t'i bëni si i takon. Ndërsa zëvendës kryeministri Hoxhaj komentoi edhe miratimin e ligjit për gjuhën shqipe në kuvendin e Maqedonisë. Dhe është kërkuar nga Pale Maqedone pas miratimit të ligjit të gjuhës shqipe në kuvendin e Maqedonisë, që Maqedonia të merë mësim nga Kosova për përdorimin e sistemit dyqësor, do të dërgojnë një ekip i cili me mbështetje të ujë dhe me kolegë në qeveri do të shem mundësin e mësimin nga praktika mirë e Kosovës e përdorimit të gjuhës të dy gjuhëve në nivel qendror. Në këtë mbledhje, qeveria dha 31.000 euro për komunën e Prishtinës për të kompensuar ndërmarrjen trafiku urban, e cila dy ditë me radhë ka bartur falas qytetarët pas vendimit të qeverisë dhe komunës e Prishtinës për të ndaluar qarkullimin e automjeteve në përqytet si pasoj e ajrit të ndotur. Pas mbledhjes së qeverisë, kryeministri Haradinaj në një konferencë për media prezantoi Besnik Tahirin si koordinator nacional për reforma shtetërore. Është procesi më i rëndësishëm i forcimit dhe zhvillimit të Republikës së Kosovës. Kryeministri Haradinaj tha se emrimi i koordinatorit nacional për reforma shtetërore është e rëndësishme për avancimin e Kosovës drejt bashkimit evropian.